Dy ish-zyrtarë të lartë të Ministrisë së Punës kanë rënë në prangat e policisë së Tiranës pasi akuzohen për korrupsion, si dhe janë shpallur në kërkim dy të tjerë. Mësohet se në prangat të policisë kanë rënë shtetasit Ilir Ibrahimi, 45 vjeç, I cili ka qenë shefi financës në Ministrinë e Punës, por mësohet se ka mbajtur edhe disa detyra të tjera në të njëjtin dikaster, si dhe është vënë në pranga shtetasi Besnik Dema, ish sekretari I përgjithshëm dhe ish shef finance po në Ministrinë e drejtuar nga Ksera. Dy ish-zyrtarët e lartë të Ministrisë së Punës akuzohen për abuzime me fondet për festën e 1 majit, ndërsa në kërkim sipas burimeve mësohet se janë shpallur dy ish-zyrtarë të tjerë, Kleves Bitro, 36 vjeç me detyrë shef kabineti për shumë vite pranë Kserës, dhe Murat Mehmeti, ish sekretari I përgjithshëm, shuma për të cilën ata akuzohen kap vlerën e 20 milion lekëve. Sipas kontrollit të lartë të shtetit në qershor të këtij viti është bërë kallëzimi penal ndaj drejtorit të kabinetit të Ministrisë së Punës, Kleves Bitro dhe tre zyrtarëve të tjerë, pasi janë konstatuar parregullsi, shkelje ligjore dhe procedurale në menaxhimin e aseteve dhe fondeve buxhetore të këtij institucioni, shkelje në blerjen e pajisjeve, organizimin e aktiviteteve, si dhe shpenzime të padrejta për shërbime jashtë shtetit.